Zoti Çeku, ende pa u mbajtur zgjedhjet parlamentare të 8 majit, Mickovski e ka shpallur veten fitues në këto zgjedhje, duke nisur dhe nga rezultati që kishte dhe kandidatja për presidente që vjen nga radhët e VMRO-DPMNE-s. Madje në të gjitha tubimet partiake, por dhe paraqitjet para mediave, ai është shprehur se do të jetë partia e tij fituese në këto zgjedhje që do të formojë qeverinë e re dhe që do të jetë në aleancë me Partinë Shqiptare në opozitë me koalicionin Vlen. Tani kjo mbetet për të parë se çfarë do ndodh. Por nëse ndodh diçka e tillë, çfarë do të thotë për shqiptarët, për faktorin shqiptar që të bashkëpunojnë me një parti sikurse është VMRO-DPMNE me prirje nacionaliste të theksuara dhe me një qasje deri më tani jo dhe aq pro-shqiptare? Tani do të jemi të sinqertë që VMRO-DPMNE nuk është një parti e panjohur, nuk është një lëvizje populiste që ka lindur në Maqedoni dhe nuk e dim se çfarë produktesh do të sjellë, si do jetë sjellja e saj në qeveri, si e kështu me radhë. Edhe retorika, edhe qasje e aktuale e kësaj partije nuk është larga asaj çfarë ka qenë gjatë kohës që ishte në qeveri si me zotin Gruevski. Pra kemi ndryshimin e disa aktorve, por duket që retorika, filozofia politike, adresimi i qasjes ndaj shqiptarëve nuk është ka ndonjë ndryshim të madh. Pra nuk ka ndonjë surprizë. Po. E dyta nuk ka surprizë edhe për sa i përket avantazhit të saj elektoral, sepse para zgjedhjeve gjatë edhe periudhës se këti viti dhe fund vitit të kaluar ka patur sondazhe që kanë nxjerrë në avantazh VMRO-DPMNE e Mickovskit, i kanë thënë shumë përparësi. Natyrisht që edhe zgjedhjet presidenciale në një farë mënyrë rikonfirmuan disa shifra të kësaj partije që në zgjedhjet parlamentare mund të ndryshojnë plus, mund të ndryshojnë minus, duhet të parë këtë gjë, sepse ka dhe faktorë të tjerë që lëvizin në terren. Por ajo duket që është nga të gjitha partitë politike në Maqedoni, duket që do të jetë parti fituese. Sepse përballë saj ka qenë se DM-ja si sfidë kryesore, nuk mund të pretendonim ne që të ishte fronti shqiptar. Po. Edhe sikur të ishin të gjithë bashkë partitë politike shqiptare, nuk do të arrinin dot ta tekalonin një parti të madhe si VMRO-ja apo edhe një parti të madhe si LSDM-ja. Po. Ajo çfarë kjo parti ende e ka enigmatike, të paqartë është se sa do të jetë numri i votave, i vendeve në parlament. Teorikisht dhe juridikisht i duhen 61 vota që të ketë një mazhorancë të plotë të sajën në një parlament me 120 vende. Nuk e di se sa do të arrijë VMRO-ja një shifër rreth 60-s.